pozime konkrete, sa i përket kritereve që duhet të ketë kreu i ri i shtetit. A do t'i bashkohen deputetët e Komisionit të Rithemelimit kërkesës së bërë një ditë më parë nga Alibeaj? Tani, gjithçka zhvillohet në atë proces, gjithë sot, është bërë qartë si drita e diellit, është manipulim i pastër i Edi Ramës. Nga zarfat sekrete, si në shpellat e Koza Nostrës, tek paraqitja si kandidatur nga Stanishiqi në emër të Ramës të bashkëshortes, tek angazhimi dhe loja me kukulla dhe opozitë të mruar, i tëri ky është një skenar i turpshëm, dinjitos, vetëm për kreun e organizatës kriminale të qeverisë shqiptare. Askush tjetër në njëherë nuk ka ndërmarr një proces të tillë në historinë e vendit. Askush. Ky është procesi më i diskreditur që mund të zhvillohet dhe mund të bëhet në njëherë. Këshilli Kombëtar është organi më i rëndësishëm i Partisë Demokratike pas kuvendit. Ai mblidhet sot për të përcaktuar qëndrimin e Partisë Demokratike ndaj këtij procesi dhe për të marrë vendimin politik. Natyrisht, parimet janë të qarta. Edi Rama nuk mundet ku do të haset me opozitën e vërtetë. Ky është ajo çka unë mund të them. Është e kotë të komentoj për emrin që shqiptove ti në një kohë kur ai s'përbën asgjë tjetër veçse sillet si një ministër i Edi Ramës. Zoti Berisha, Mariglen Kume nga Gazeta Panorama. Zoti Bardhi, di në mbledhjen e grupit parlamentar që u bë, është shprehur se për përqendrimin e Partisë Demokratike në lidhje me presidentin nuk mund të vendosin zoti Muslim Murizi, zonja Topalli apo zonja Ajdari, të cilët në zgjedhjet e prillit të kaluar kanë qenë kundër Partisë Demokratike. Ju si e shikoni këtë qendrim? Për ju këtu dhe për gjithë shqiptarët, politika ka një moral. Politika ka një moral. Muslim Murrizi, Rudina Hajdari, që janë dy deputet që nuk u pajtuan me daljen nga parlament, me djegjen e mandateve, me vendimin e Partisë Demokratike për djegjen e mandateve.